Vaksinimi është kthyer në temën kryesore në të gjithë botën, disa vende po zhvillojnë fushata supermasive duke ecur me ritme shumë të shpejta, ndërsa nuk janë të pakta edhe rastet e masave të forta izoluese në shumë vende, siç është parë edhe në Gjermani për shembull. Në Gjermani ndodhet mjekja Aurora Dollenberg, me cilën do të bisedojmë në një lidhje Skype në këto momente për të kuptuar më mirë situatën në Gjermani, por edhe më gjerë, pse jo të marrim dhe mendim për vendin tonë. Doktoresh, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi në komunikim. Mirëmbrëma, kënaqësi është e imja. Gjermania më shumë se sa për masat ka tërhequr vëmendjen që nuk po cilësohet dhe nuk po rezulton një lider në fushatën e vaksinimit. Mund ta themi këtë, si mund ta përshkruajmë situatën? Mund të themi që nuk po kryesojmë në mënyrën e shpejtë të vaksinimit, por po tregojmë shumë të tërhequr, po e quajmë edhe për efektet anësore që kanë më shkaktuar, siç ishte vaksina AstraZeneca. Kemi bërë dy herë stopime të vaksinimit, gjë që ka ngandalsuar procesin dhe makinerinë e vaksinimit në mënyrë ekstreme, kështu që në këtë pikë nuk jemi më lider, por gjithsesi nuk kemi keqardhje për këtë gjë, sepse jemi më mirë të matur se sa shumë të nxituar. Çfarë vaksine po përdoret masivisht? Pfizer, BioNTech, besoj. Pikërisht, këto janë dy vaksina të cilat e kanë akoma dritën e jeshile dhe që kanë vërtetuar deri tani një efikasitet të lartë dhe një tolerancë shumë të mirë. Kjo vaksinë ndërkohë së fundmi, brenda 24 orëshit fundit, pra është një zhvillim i fundit, ky është testuar edhe tek fëmijët, ka përcjell një farë habie në fakt, pse u përshpejtua testimi tek kjo grup mosh? Sepse është vëmëre që mutacioni i ri, sidomos ai britanik, por dhe variacionet e tjera të mutacioneve kanë treguar një preferencë, po e quaj, për ato grup mosha të cilat ishin të kursyera nga varianti klasik i Covidit. Pra, është vëmëre që tek fëmijët, tek moshat e rija dhe në një përqindje, për fatin e mirë, akoma të ulët e gratë shtatzane, mutacioni i britanik ka një përhapje masive. Ju dhe Federata së fundmi keni dërguar një letër zonjës von der Leyen, ku kërkoni një mbështetje ndaj vendeve të Ballkanit, po edhe posaçërisht për Shqipërinë, apo jo? Çfarë pritshmërisht keni si fillim dhe çfarë keni kërkuar konkretisht? Pra, keni kërkuar më shumë vaksina apo diçka tjetër? Po, vaksina është fjala e ditës dhe do vazhdoj që vjetë derisa të kemi arritur atë imunitet të tufës. Si mjek të federatës, nuk ose kemi mjete financiare që të blejmë, po i quajmë vaksina dhe buxhetin, sepse jemi buxhetin për të vaksinuar gjithë popullin shqiptar, do ishte një ëndër dhe një dëshirë e zemrës tonë, por duke qenë se jemi vetëm mjek vullnetar që kontribuojmë me dije dhe me njohuri tona, vendosëm të bëjmë hapin e radhës që në fillim të vitit, pra që në janar të 2021-shit, jemi mbledhur dhe kemi bërë një peticion të firmosur nga 21 vende evropiane, nga dhe përfaqësuesit për katës të mjekëve shqiptar aty, ku i kërkojmë Bashkimit Evropian që ne si grup mjekësh që kontribuojmë çdo ditë për popujt evropian, pretendojmë natyrisht që edhe nga pradhëun ton, pra Shqipëri dhe Kosovë, të bëjmë një thirrje ndihme, sepse dihet që ekziston Covaxi, por për ti Covaxit nuk po vjen ndihma të mjaftueshme edhe për vende më të varfra të Evropës siç është Shqipëria, kështu që i kemi shkruar dhe kemi marrë një përgjigje pozitive dhe në pritje për hapa konkrete. A bie kjo disi ndesh me një pakt, një traktat të nënshkruar së fundmi nga fuqitë më dhatë Bashkimit Evropian, vendet antare, pra të cilat kanë bërë një dakordësi që situatat të ngjashme, nëse do të ketë në të ardhmen të përballohen bashkë, si që është tënë, pra po të asilëmi në kontekstin e pandemisë, në fakt sa është e mundur kjo, ndërkoj që ne aktualisht edhe shumë vendet në ngjashme me Shqipërinë, po asin shumë vështirësi në aksesin tek vaksina. Po, si që dim, pandemia u nis me një solidaritet shumë të madhë, ka qënë vetë Bashkimi Evropian dhe OBSH-ja, të cilët kanë dalë pa tjetër me thirrjen që kjo pandemi nuk njef kufi dhe aq pak kufi do njofi dhe dhënja e vaksinës. Por praktika dhe teoria gjithmonë ka një distancë të madhe nga njëra tjetra, tereni, puna ose direkt rezultatet në teren po të regojnë që vënde me të ardhurat të pakta si që Shqipëria janë në disfa
favor dhe Covaxi po duket si një më tepër si një premtimi së ardhme se sa diçka konkrete. Prandaj edhe ne si mjek nuk mund të rrimë ose dhe vetë popullata, vetë qytetarët shqiptarë të cilët janë të emigruar në Europë, nuk mund të rrinë duar kryq dhe mos të protestojnë ndaj kësaj po quajmë padrejtësie sociale, sepse të qenurit me ta, më i varfër ose me të ardhur më të pakta nuk na bën më pak të vlefshëm si banor të këtij kontinenti, kështu që me këtë motivacion dhe bindje ne do të vazhdojmë këtë protest derisa shpresojmë të paktën në verën e këtij viti të kemi doza të mjaftueshme për imunitetin e popullatës. Ndërkohë në Shqipëri besoj jeni përditësuar me atë se çfarë ndodh këtu, është futur në përdorim masiv vaksina kineze, e cila ende nuk është miratuar nga EMA dhe FDA-ja. Si e keni parë ju këtë, sepse tek jo pak qytetar ka frik ose skepticizëm, po e cilësojmë kështu? Me shumë të drejtë, patjetër që një produkt kinez gjithmonë nuk është se ka të imazhin e një produkti gjerman ose evropian, dhe sidomos kur bëhet fjalë për një produkt biologjik i cili do i jepet organizmit të individit, e mirë kuptoj shumë çdo shqiptar që thotë në kam frikë. Unë si mjeke dhe si eksperte duke parë edhe situatën po që jo të famshme në të cilin ndodhemi në tre mujoshin e fundit në Shqipëri, e frustruar mbase edhe nga të qenërit koronac po i quaj që po tregon Europa në këto momente, them që është sido që të jetë një hap drejt pozitiv drejt vaksinimit të tufës. Ne dim që vaksina kineze nuk e ka marrë patentën nga EMA, por mos të harrojmë që Kina është në Azi dhe Kina e shikon veten të krahasueshme me Europën dhe me Amerikën dhe nuk i nështrohet gjithmonë atyre autoriteteve evropiane, por statistikat në terren, sepse studimet të mirëfillta Kina nuk i ka publikuar dhe nuk i ka bërë të njohura për askënd, por statistikat në terren të vendeve të kanë marrë donacione në formë vaksinash nga Kina. Pra, kjo vaksin është dhënë në 70 vëndet të botës të tretë dhe është vënë rej që ka një variacion ose diapazon efekt shmërie të kësaj vaksine nga 50% dheri në 85% referon 50.4% kanë qënë të dhënat e Brazilit, apo jo? Po. Brazili ka referuar shifrat më të këqija në lidhje me efikasitetin, por mos harrojmë që mutacioni brazilian, duke qenë se është një kontinent shumë përtej Atlantikut, patjetër që aty ka dhe një diferencë në efekt shmëri të kësaj vaksine. Duke qenë se Turqia në ana gjeografike është më afër Europës, më afër edhe popullit ton, po e quaj, mund të themi që në mënyrë të ngjashme shpresojmë të paktën që kjo vaksinë kineze, e cila është prodhuar me të vërtetë me kosto të ulët, por në mënyrë tradicionale dhe me një protein të vdekur, pra ka një rrezik për shëndetin shumë të ulët, këtë duhet ta theksojmë nga ana mjekësore. Urojmë që edhe përqindja e tyre, teknologjia me RNA po thoni është diçka më e pranueshme për organizmin apo jo? Është vërtet, me RNA-n ka një efekt shmëri e cila kërkon pak më tepër kohë, pra kërkon 6 javë derisa të krijohet imuniteti në organizëm, por ka të mirën që edhe pse vonon pak në javë, nuk ka asnjë problemi, ka të mirën që nuk shkakton këto efektet anësore që japin vaksinat e gjalla, pra me vektorët e gjallë. Kështu që në këtë pikë Kina nuk ka bërë një hap të mirë që na qetëson. Dhe së dyti, statistikat e Turqisë, në qoftë se nuk janë të falsifikuar apo e quajmë, na japim shpresën që edhe në Shqipëri në mënyrë të ngjashme mund të kemi një efikasitet të lartë, të paktën mbi 60% ose 70%, duhet të presim. Hapët një temë mjaft interesante, të cilën kur kemi patur rastin për të biseduar me kolegë tuajt, i kemi pyetur cilën teknologji për krahin, pra variantin e ri që u propozua nga Pfizer-BioNTech me mRNA-n që çon mesazhin, apo jo, po e themi kështu në mënyrë të thjeshtë, apo atë tradicionalen me cilën jemi mësuar dhe këtu në Shqipëri, pra me virusin e dobësuar. Ju në fakt duket se po përkrahni teknologjinë e re. Pra, në sytë dhe në veshët e opinionit publik jemi mësuar më shumë sa që flitet për shëndetësinë dhe vaksinat që të përkrahim këtë të vjetrën. Çfarë krahasimi mund të bëjmë për ata që po na ndjekin?
E themi edhe pse është re, përsëri kemi një eksperiencë prej disa dekadash, po që prej shumë 10 vjeçarësh, të cilët e shpunuar dhe me këtë metodë ashtu quajtur të re, të punuarit me në mënyrë tradicionale për çdo koleg mjek që më dëgjon, është e qartë që të punuarit me proteina të vdekura të virusit është gjithmonë shumë herë më e sigurt se sa kur merren viruse të dobësuara ose të gjallë, sepse patjetër që toleranca e trupit të njeriu të është më mirë tek një protein e cila nuk është aktive dhe që është e vdekur se sa kur është një virus i gjallë. Kështu që në këtë lloj pike, mase Kina ka kursyer pak në kostot, po e quaj në prodhim, sepse këtu nuk kemi nevojë për depozitime me minus 70 gradë, virusi i gjallë kërkon një frigorifer, po e quaj, kurse proteina e vdekur depozitohet shumë normal në një temperatura normale të frigoriferit, gjë që lehtëson transportimin dhe siguron një kosto të pranueshme, sidomos ku bëhet fjalë për vendet me të ardhurat të pakta si Shqipëria. Pra, sikundër është e njohur Kina që çdo produkt arrin ta nxjerrë në kohë rekord dhe mbi zotron në tregun botëror dhe me vaksinën po vërteton të njëjtën gjë. Dhe unë do thoja që si mjeke, duke haruar të gjitha vendin e origjinës, politikat dhe çdiçka tjetër, kjo vaksin është një zgjidhje për momentin dhe është një zgjidhje që mund të rezultojë goxha e efektshme në qoftë se do presim statistikat e javëve që vijojnë. Ju jeni vaksinuar me shumë mundësi apo jo? Unë si duke që në frontin e parë jam e detyruar në thojza të vaksinohem edhe pse nuk ma kanë vënë si kusht për të punuar, por gjithsesi për të mbrojtur jam e vaksinuar. E qartë, mundësinë e zgjedhjes ju apo kolegët tuaj në Gjermani e kanë patur, po besoj keni patur për para edhe nëse do të kishit mundësinë e zgjedhjes të njëjtën teknologji, apo jo? Eksakt, pa tjetër që Gjermania e ka këtë favor në krasim me Shqipërinë që na jep mundësinë që të zgjedhim. Këtu paguajmë gjysmën e të ardhurat tona shkojnë në shëndetin, në sistemin shëndetësor, kështu që këtë lloj favori besoj që është diku e kuptueshme, kështu që kemi pasur mundësinë të themi BioNTech ose Moderna ose të themi AstraZeneca. AstraZeneca gjithnjë më tepër po i prishet i marshi, kështu që edhe në Gjermani i ka humbur ajo preferenca, po i quaj, kështu që kemi mbetur te BioNTech-u që po japim masivisht. Zgjedhja jepet besoj edhe qytetarit thjesht apo jo? Jo vetëm stafit të mjekësor në për sistemin shëndetësor. Është shumë e vërtet, duhet të theksoj që pjesa më e madhe e qytetarëve që janë të gatshme për ta marrë vaksinën janë të lumtur që e marrin atë dhe nuk bëjnë një diferencim shumë kur më thënë skeptik dua këto se dua atë vaksin, sepse duan që vetëm ta kalojnë, të gjithë janë të etur për të kthyer normalitetit dhe është e kuptueshme deri diku, prandaj edhe un jam e gëzuar që sido që të jetë fakti që ekzistojnë 1 milion doza vaksina edhe pse janë kineze. Për Shqipërinë kjo është një hap përpara, domethënë s'duhet ta stopojmë procesin e vaksinimit. Këtë gjë, kjo do ishte një gabim i cili do ta paguanim shumë herë më shtrenjtë me infeksione të reja dhe me edhe numër jetësh të humbura. Në Shqipëri, të paktën zërat që po flasin, zyrtar ose jo, qofshin këta, janë deri diku optimist për parashikimet për të ardhmen. Pas muajit maj, këtu tek ne flitet që do të jenë vaksinuar një pjesë e konsiderueshme, pa përmendur shifra e popullsisë, po ndërkohë në gjykimin tuaj duke qenë se ndiqni situatën në vendin tonë, në Gjermani, por edhe në Europë, sepse është zanati juaj në fund fundit, çfarë vere do të kalojmë këtë vit? Duket sikur jemi ende larg normalitetit, sa kohë do të marrë rikthimi tek normaliteti në gjykimin tuaj? Unë i bashkoj më tepër optimizmit, sepse sido që ti është mjeti më mirë për ta përballuar një sfidë se sa duke treguar negativ dhe shumë skeptik. Një favor që besoj që jemi të gjithë në një mendje është që Shqipëria është një vend i vogël me një popullat prej disa 3-4 milion banorësh, si rrjedhim edhe kjo sfidë është e përballueshme, sidomos nëse se bëhemi bashkë edhe në mjek që jemi në diasporë dhe emigrantët që janë në diasporë, në qoftë se kjo disa nisma që kemi nisur dhe që kanë dhe fryte. Pra pas letrës që ne kemi dërguar si federat, Bashkimit Evropian është vënë në kontakt Bashkimi Evropian, kabineti i zonjës von der Leyen edhe me struktura përkatëse në Shqipëri, kështu që
edhe pse duket sikur individët ose profesionistët nuk kanë direkt shumë armë në dorë, përsëri bashkimi jep rezultate. Kështu që në këtë lloj forme, nëse të gjithë së bashku jemi optimist, nëse popullata është kooperative dhe përpiqet që të përmbahet rregullave të higjienës, të përgjigjet atyre takimeve që u jepen për të bërë vaksinën. Dhe në qoftë se të gjithë si një sistem, po e quajmë qytetar dhe sistem shëndetësor, punojmë me njëri tjetrin, besoj që verën mund ta kalojmë me një turizëm të mirë dhe me pushime të bukura në Shqipëri. E qartë. Ju falenderoj mbi gjitha për optimizmin, tani në fund, por edhe për bisedën që zhvilluam bashkë. Kënaqësi, punë të mbarë.